me spaku. Po që më thu mu se unë s'kam lidhë të shtetin. Jo, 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 atyre po, që artikulin të tes, pra, më okay, ti duhet kesh besim të mbështetë spakun, po jo të kesh besim të verë bërë që të presësht, jo, jo, që spaku të arrestoj Berisha, spaku të arrestoj Ramën, nuk pres këtë, jo. Dhe Basha do bët, Lulzim Basha do bët kërmise. Nuk pres këtë, nuk pres këtë, farë. Basha do filloj të... Lulzim Basha. Zoti Lulzim Basha, do ketë, besoj, do filloj të ketë shumë konsensus dhe mbështetje nga populli me programin e ri elektoral. A lezon një program zoti Basha, se këtë këtë kisha atë zonjën, Jupi kisha pak më herët, ndjekisha zotin Beko. A lezon njëri, a voton njëri mbas programit? Duke patur një vit kohë, po. Duke patur një muaj kohë para zgjedhjes si di mend kujt për program. Biles është një fjalë që thuhet në Amerikë, një thënë që thuhet një politikan thot, këtë e kanë amerikant. 80% të votave i merë nga aparenca që ka. Si është, si e ka paraqitjen. 10% thot, i ka mënyra si artikulon. 5% thot, ka vlerë vetëm ajo që artikulon. Pra, ajo që thua, 5% ka vlerë. Por, kur e thua, një muaj para zgjedhjeve, dyja para zgjedhjeve, kur i shkon votuesve me dajre, nëse ti një vit përpara, i hedhi detet tua të debatohen tek njerëzit, atëherë pse jo? Unë them që ke programi Bashës, shoft tre pika shumë të rëndësishme. E para, problemi pronës, që të marrë zgjidhje njëri mirë. Miku im, ti je shumë i ri shoqërisë Zotit. Po, unë jam nga ata që mbaj mend, nuk e kam përjetuar, s'kam qenë në Shqipëri atko, që pronarët janë rrah, janë nxjerrë me dhunë, 93-94. Të përndjekurit janë nxjerrë me dhunë nga greva e urisë që bën, 95. Basha, ose ekipi i ti, sepse unë jam kundër njëshit, unë jam që primus e nëtërparis, i pari midis barabardhe, ekipi Basha ka një projekt shumë ambicios dhe shumë konkurus për dhënjen, të pak të për fillimin e zgjidhjes problemit pronave dhe problemit respektimit të përndjekur, se janë ishë përndjekur, dhe janë përndjekur, vazhdojnë të janë përndjekur. Dhe ata nuk janë ishë përnar, janë përnar. Përnar. Pra, të fillojt marrë një zgjidhje. Ore, 34 vjetë s'ka marrë, ose 33, po thëmë, 32 fare, s'ka marrë si zgjidhje. Ore, do ketë njëherë një mendim që të marrë zgjidhje kjo gjë, dhe të fillojt edhe të mendojt ndryshe, edhe të operojt ndryshe dhe ekonomikisht për Shqipëri një projekt të ri ekonomik ambicios. Këto dy plakë duhet marrë, sepse është duhet marrë zgjidhje, se është e të mërshme. është kompesu dhe është me një çmim sa 2-3 fishi i kompesimit një të përndjekuri, Armi Çela. Kryepokurori kriminal i Shqipërisë dhe figura të tjera. Dhe viktimat e tyre kanë marrë 2-3 herë më pak shpërblim. Askush s'ta kthen më rininë e humbur. Askush s'ti kthen më vitet e vjedhura me burgje me interrime. Askush s'ta kthen më buzëqeshje, askush s'ta kthen më prindin e vrarë. Po të paktën një mirënjoftje drejtëqemor, nëse nuk i nderon e respekton. Mirënjoftje ka shik këtyre njerëzve. Se për këtë ditë që jemi ne sot u vran ata dhe u vujtën ata në ato kohra. A nuk ka pak mirënjoftje për këtë? Dhe ky ekip që i pretendon qeverisi e ka. Dhe dyta, pra, përnarët përndjekurit, problemi ekonomik që është shumë ambicios, po më lejot mos futem, sepse nuk jam ekspert. Nuk është fusha dhe problemi plus një për Shqipërin, plus një shi. Shqiptarët po ikin, po e braktisin vëndin. Nena është prish foleja, familia. Familia që, atë dhe u fillon të familia jote, është prish familia, atë dhe u vogël. Dhe përveç ndryshime social-psikologike që pëndodhin, në koshiencën tonë, po dhe në ambientin që në rëthon, po në shkatron familjen dhe emigracioni. Sepse normalisht, Zotin a ebë një heri mundësim për tjetuar, gjdo kush ka të drejten, drejte lishme e moralshme, ta jetoj jetën si që me ndonë e më mirë. Dhe nëse atë dhe u jotë, vëndjo, nuk ta fronë mundësi për tjetuar, ti do shkosht ta gjesh diku tjetër atë mundësi. Dhe sot shukju mundësit janë të hapura. Atere, me qënë se po zhdukemi dal nga dal me ritme maramëndse, pse nuk po delë censusit, sepse kam frikë se do dalin shifrat frikshme. Kam frikë se do dalin shifrat frikshme. Gjithande, po qikosh, Shqipëria sikur kaluar një luft, po shqyqyrë s'ka shkatrime, këshu, vetëm shpit shëmbra, shpit bosh. Shqiptarët po ikin, si do i bëjmë ti ndalojnë? Atere, përve se këtu duhet reguluar e ndi siguria e problemi ekonomik, duhet bërë dhe plus njëshi. Plus njëshi është fëmija tretë. Unë kam dy fëmi. Unë jam zero. Sepse
dy prind burrë e grua, që dikur largohen nga kjo jetë, kanë lënë dy fëmijë. Po, numri është zero, se ikin dy rrin dy. Po. Atëherë për fëmijën e tretë plus 1-shin jepen 20.000 euro. Që të kemi një shtesë plus 1. Pra, mos shkojmë këtë zero, se ka i kemi këtë minusi, ka që kanë vetëm një fëmijë, janë minus 1 ata. Po, të shkojmë të plus 1-shi, dhe të paktën të fillojmë me ritme normalit, kënaqshme, ta shtojmë popullsinë këtu, dhe të japim mundësi shqiptarëve të jetojnë këtu. A nuk është për të përgëzuar kjo nisën? Ja, patjetër, është, është, por duhet të jenë kushte, pra që të piqen kushte që të bëhet ai plus 1-shi. Po tash ato kushte askush. O vlla. Askush. Nuk mendon, shumica tani shkojmë janë minus 2, as minus 1. Çdo rrugë sa do e gjatë dhe vështirë qoftë fillon me një hap. A nuk duhet ta hedhim hapin e parë? Le të jetë ky hap i parë, hajde ta diskutojmë debatin. Ore që nga shumë 20.000, po mirë, a bëhet me 7-18.000, 15.000? Ore të japim këtu, të stimulojmë që të bëjmë plus 1-shin. O, po vdesim, s'do ketë lek për pensionistët. Në qofë se ne nuk mendojmë për që t'i mbajmë shqiptarët ato dhe të bëjnë fëmi. Jo vetëm t'i mbajmë këtu, për të bëjnë dhe fëmi. Okay.